Ai pe paraqet që ka marrë leje. A ti Behgjet po thu çka? Jo, unë po them ka marrë leje, po? Edhe ka leje, por po. Ka për një tjetër projekt jo që po bën teren. Po de, vetëm një kulm po, ti. Jo bre, po. Ai ka me maru një objekt simas atij plani. Bas një projekti që e këna dhonë lenë, një projekt një bo, në bazë atij plani që miratu. Po. Çfarë plani? Plan detal, që pa, që to që po vizatojmë. Po de, që to është vetëm në kulm, një qitë, edhe ka një katë. Po. Ka mu edhe ti mund është me bo që tash. E ke po, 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 në kulm, në kulm. Në ata e po me edhe një leje, po. Me bo qysh e ke pas shpinë tonë, me qitë edhe një katë ma shumë. Qa? E rëzon ke shpinë. Edhe kur gjo ma tjetër? Kur gjo ma tjetër. E pse ky katër katë? Ai mundet në një njerëz aty ka del. Qa bën pa leje, na nuk bojmë përgjegjësi, ajo është pa leje. Për që ato që bën pa leje, kemi drejtori. Po edhe dimensionet nuk i ka ato të përpashme. Këtë punë pa leje. Këtë pa leje. Këtë pa leje. Që ka që ka përmbojt një projekt, që e kina qitë ma vullën, atë që i për pëlqim projekt, ato jenë. Po qatë projekt, ai detyru me mojtë punishte që aty. Kur shkon inspektori, që e kontrollon ja këqyr projektin, aty përmbahet që projekti, nëse nuk i përmbahet, ja bën një proces ku nuk e përmbajt, jep një urdhëresë për këtë gjë më pas më përmbajt. Nuk shkon i hin bagerën dhe. Do të thonë puna e hyne, e kujt e inspekcion, inspekcionit, a? Po jo në konti sa e po thoj ka leje. A unë ma shumë të jam revoltu në juve në drejtorinë e urbanizmit. Ti nuk mundesh të na. Ti duhet me thonë jo ka leje njëri, po çfarë leje ka? Do të thonë, a e ka një leje me marru që të objekt? Që që ishte që? Që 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 që? Po shohim konkret, e ka që projekt. Po. Po ai nuk e ka projekt më zënuar si ka shmaton, nëse me qitë dy kote. Edhe me qitë pesë katë. Po, nuk e ka leje. Që këto jenë të na, të na. Më duket dimensionet që ka dhënë ma tepër se sa që ka qenë. Nuk ka pas ku shkon ti, atë sheh që i ki megja, atë sheh që i ka kufizume këtu. Nuk ka pas ku shkon se shtëpia në vargën aty. Atë është. Po dhe po. S'ka pas ku shkon ti, ma gjon. Po unë drejtë me tregu kum dash me ushtru një padi ndaj juve. Po ti mundesh po e hup, ne s'mundesh me na padit se nuk jem pale paditur na. Ti mundesh me padit komunën. Po dhe komunën edhe ju. Komuna, jo neve hiç. Po. Ja, komuna na përfaqëson neve. Po. Komuna tani vjen merr shënime me thënë komunë një leje me që plan. Po, veç edhe një kat sikur që i kanë që tjerë. Po, me plan. Po. Qa që ju ka përmbajt, në shkollit një ata përgjithë që që, që kanë përpas për detyrë mos me lanë, me po që. Ti neve na pa ditë gjë, ditën po s'un ti të kur. Se na e këna dhonë me letra mire.